Aktoria njohur Olta Gixhari arriti famë të madhe pas pjesëmarrjes në Big Brother VIP. Së fundmi ajo ka folur për eksperiencën e saj në një emision televiziv, duke u shprehur se ka qenë një eksperiencë unike shumë e bukur, një eksperiencë për të cilën nuk u bëra as pak pishman. Por për sa I përket epiteteve të cilat I mori gjatë këtij edicioni të Big Brother, ajo tregoi se cilin prej tyre e konsideron më të vërtetin. Mbretëresha, prima dona apo kuçedra? Po t'i bësh të treja bashkë, del një kokteli mrekullueshëm, kështu që nuk do të hiqe asnjërin. Epiteti që është përdorur më së shumti për mua është prima dona.